Mirëmëngjes, sot do flasim për reformën territoriale. Nuk do flasim për rëndësinë e saj, që për mua është e jashtëzakonshme, nuk do flasim as për produktin socialist të kësaj reforme, nuk do flasim as për procesin gjatë së cilës u tentua, të paktën nga Partia Demokratike, të prodhojë një reformim real i qeverisjes në disa nivele qeverisë, dhe të tjera si këto, sepse do flasim në vazhdim, por sot do flasim për një gjë që duket e vogël, por për mua shpreh mënyrën se si Partia Socialiste e sheh, e kupton lirinë dhe pushtetin dhe qeverisjen. Është shumë e rëndësishme. Sot ose dje, nuk di t'ju them, deputeti Gjiknuri kishte nxjerrë një status kur thoshte se tani reforma hynte në një reformatyre e njëanshme, hynte në një fazë tjetër, e cila ishte faza e këshillimit publik. 6 editor. Dhe çfarë thoshte ndër të tjera, një fjali që, ose si e shifte ai e shifte si një bashkëbisedim me bashkitë e mëdha, të cilave u kërkoi të shprehin mendimin e tyre se kush nga bashkitë e vogla mund të përfshiheshin në trupin e bashkive të mëdha, megjithse reforma tyre ose raporti tyre këto bashki të vogla i kishte konsideruar si autonome, si të pavarura, si bashki më vete. Po pse më shqetësoi mua kjo? Në qëtimi sinqert nuk më shqetësoi, unë socialistët i njoh, sidomos socialistët shqiptarë, dhe di që janë pjesë e botkuptimit tyre, po pse ishte për të shqetësuar? Nuk ishte për të shqetësuar as për produktin përfundimtar, se ata në dorë e kishin, propozuan 46, propozonin 26, 16 ose 6, në dorë e kishin, nuk është se i pengonte kush në mënyrën e njëanshme si ata i bën gjërat, domosdoshmërisht që në dorë e kishin. Pra nuk shqetëson kjo, që u jep kanë të drejtën bashkive të mëdha për të tërhequr brenda trupit të tyre administrativ dhe politik bashki të vogla, të paktën për t'i propozuar. Sepse, sikurse ju thash, në dorë e kishin. Problemi ishte sepse tregonte se si nëpërmjet një fjalie të vetme mund të kuptohet gjithë filozofia e Partisë Socialiste mbi qeverisjen shumë nivelshme, që duhet pranuar dhe duhet theksuar, që është thelbi i Europës ku po shkojmë, i vendeve europiane, vendeve anëtare, por jo vetëm vendeve anëtare të Bashkimit Evropian, por edhe vendeve të tjera perëndimore që qeverisen në qeverisja të mira, qeverisje demokratike, qeverisje liberale. Thelbi i këtyre qeverisje është qeverisja në shumë nivele. Por thelbi thelbit të këtyre formave të republikave perëndimore liberale është dhënia të drejtës së komuniteteve të vendosin, të kërkojnë një herë, dhe pastaj tjetë parlamenti që e vendos, që të jenë të pavarura nga bashkitë të tjera, kurse në organizimin tërësor kombëtar të jenë autonome, me pak fjalë ose me një fjalë vetme, të jenë bashki më vete. Ka që 700-800 vjet përpara, që kur kushtetutat e vendeve perëndimore, ligjet e tyre, mbështeten tek ajo që quhet morali i krishterë, që do të thotë që ligjet, kushtetuta mbron individin apo komunitetet e dobta nga ato më të fuqishmet, të varfra nga të pasurit, dhe veçanërisht nga qeverisja e tyre. Jo e kundërta. Thelbi kuptimit të këtij statusi që kishte nxjerrë zoti Gjiknuri dhe që përfaqëson, jam i bindur, kuptimin e Partisë Socialiste mbi lirinë e individit apo të komuniteteve,
ishte e kundërta. Ata i kërkonin bashkive të mëdha të propozonin se cilat bashkime të vogla mund të kollaboronin, mund të përfshinin brenda trupit të tyre fizik, administrativ, politik e qeverisës. Në është e kundërta. Ka qenë kështu, po ka qenë, sigurisht, mbi 2000 vjet më parë. Kështu ka qenë, ne e dim. Pse u ndërtuan piramidat? Piramidat u ndërtuan që më të pasurit pushteti politik të shkonte në parajs. Jo populli thjesht, jo njerëzit e thjesht. Kështu ka qenë. E drejta i takonte më të pasurit, i takonte më të fortit, i takonte atij që kishte pushtet. Këtu na kthen Partia Socialiste. Kjo është shpreha e cila më vuri në mendime të thella, sepse është për të futur në mendime të thella. Apo ndërtojmë një republik, apo ndërtojmë shpyti budallaqe, sepse ne e dim, kemi ndërtuar prej 12-13 vjetësh një republik e cila mbështet më të fortin, mbështet më me pushtet, njeriu më me të pushtetshëm ose komunitetet të tilla, dhe ne për këtë përdorim fjalën oligark. Në fakt, reforma territoriale është një instrument i jashtëzakonshëm, dhe ta shohim në daljet e tjera të mëvonshme, se si mund të rregullohet që jo vetëm individit në bazë të kushtetutës dhe ligjeve të tjera të ketë liri dhe të drejta për të vetë realizuar, por edhe komunitetet. Ky është thelbi i reformës administrativo-territoriale. Komunitetet të krijojnë një autonomi nga i gjithë vendi, patjetër i lidhur me gjithë vendin, në një shtyllë korrizore të qartë, që janë nivelet e tjera të qeverisjes, sikurse është niveli rajonal, që Partia Demokratike e ka prezantuar dhe kërkon, niveli rajonal i qeverisjes, apo niveli kombëtar. Por ama në një nivel bashkiak, ata të vendosin vetë për fatet e tyre. Ju lutem mendimet tuaja, është duket e thjesht, e vogël, por është shtelbësore, sepse këtu originalizon çdo gjë tjetër. Çdo gjë që ka ndodhur në Shqipëri, e gjen veten te kjo shprehje. Pra më të fuqishmit kanë të drejtën, të dobtit duhet të nënshtrohen. Dhe kur ndodh kjo? Kjo ndodh pikërisht kur nuk po them të 15-ta se nuk e di, po shumë nga 15 bashkitë që u suprimohen me propozimin e Partisë Socialiste mbi këtë reformë kanë dalë në protesta. Një pjesë e tyre kanë dalë me vendim të Këshillit Bashkiak, që duhet kuptuar në nivelin e qeverisjes vendore është parlamenti i qytetit, që të jenë autonome, të kërkojnë qeverisë qendrore, në këtë rast mazhorancës në kuvend, nëpërmjet qeverisë qendrore dhe këtij komisioni parlamentar, të jenë bashki me vete. Ky është vullneti i tyre. Jo, nuk merren këta. Jo, këta nuk pyeten. Pyeten bashkitë e mëdha. A doni të kollaboroni në një bashki më të vogël? Nëse po, cilën? Se kuvendi e miraton. Ju lutem mendimin tuaj,